Jeni de, janë deputetit tu që kërcënojnë me kokë. Deputetin tu si braqa për këpara. Ki, ki kujtës kokën i ta. Që janë to kërcënime që bëjnë sanë në parlamentit? Që janë to kërcënime që bëjnë sanë në parlamentit? Ku jemi këtu? Kjo është teror. Kjo është më shumë se kryshteti. Kjo është teror i vërtet që bëjnë në këtë parlament. Ja, të janë deputetit që presin. Nuk është e vërtet që indalon kush nga Partia Demokratike. Janë ushtarët që indalon atje jashtë. Që cilën? Ja ne u futëm, me zorë të madhë u futëm. Ka të tjerë që presin të futën atje. Ka zbatuar të gjitha rregullat e përbashkëta. Po këtu mashtrohet. Sepse ju po shkatroni dhe doni qëllimisht të shkatroni parlamentarizmin, të shkatroni të godin, që është simboli i demokracisë. Kjo është historia juaj. Godinës së demokracisë në vend nuk i vjet zjarri, zoti Sheu. Dakord? Nuk dhunohen deputetët, qofshin deputet të shumicës apo të opozitës. Akti i pengimit të ardhjes së deputetëve këtu në këtë sallë për të kryer detyrën, ju e dini shumë mirë që urdhrat jepen diku tjetër. Të gjithë deputetët që nuk janë përjashtuar janë të mirë se ardhur. Madje un kam dhe keqardhje për deputetët e opozitës që janë të përjashtuar, të cilët nën urdhrat të paligjshëm nuk vinë të kryejnë detyrën e tyre. Janë të penguar, janë të kushtëzuar, janë të urdhëruar nga tjetër kush për mos të respektuar zgjedhësit dhe votën e